Duhet ta rinis aty ku e la kolegu. Nuk ka asnjë deklaratë zyrtare nga ndonjë faktor ndërkombëtar që të jetë shprehur për sanksion. Pra sanksionet janë përdorur nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, janë përhapur nga mediat, por autoritetet zyrtare që të kenë folur për sanksione nuk kanë folur. Ata kanë folur për masa dhe vazhdojnë të mbajnë të njëjtën retorik. Dhe nuk shohim që të ketë lëvizje nga kushtet që janë vendosur. Kushtet janë njëjtat, ato që kanë qenë, që janë tërheqja e zyrtarëve të komunave nga zyrat e tyre, tërheqja e policisë nga veriu i Kosovës dhe jo, më fal që po ndër. Ka qenë dhe një kryesorja ka qenë projekti për asociacionin më fal. Aja dhe shkruan fillim brenda 48 orëve ta dorëzoj apo ne po flasim për konfliktin e krijuar tani në veri dhe kushtet kanë qenë këto të trija. Pra, largimi nga zyrat i kryetarëve të komunave, tërheqja e policisë dhe zgjedhjet e menjëhershme të gjithëpërfshirëse. Pra nuk kemi lëvizje nga kushtet. Në retorik duket që ka disi një hap mbrapa edhe nga ndërkombëtarët. Pse? Sepse duket që edhe opinioni publik është karikuar, veçanërisht nga retorika e Zotit Kurti dhe gjithë faktorëve që e mbështesin atë, që faktori ndërkombëtar është duke mbajtur një qëndrim të njëanshëm. Pra është duke mbështetur Serbinë në kurrizë të Kosovës. Nuk besoj se mbështetësit e Zotit Kurti mund të ndryshojnë boshtin e qëndrimeve. Ideja është duke u krijuar. Në fakt nuk janë vetëm mbështetësit, më fal Beqa, nuk janë vetëm mbështetësit e Zotit Kurti, por janë disa zëra të rëndësishme. Po pra ka zëra të rëndësishme edhe nga politikës amerikane, brenda politikës evropiane dhe kritika forta ndaj administratës Biden në mënyrën se si po qasen problemet në Kosovë. Ky opinion i krijuar, me sa duket ka ndikuar dhe atë që pam sot nga Escobar, është një hap mbrapa, sepse ai përpiqet, është në pozicion mbrojtës dhe përpiqet të argumentojë që ne nuk jemi duke mbështetur Serbinë në kurrizë të Kosovës.